Agim Shuke, vendlindja Kuçov, datlindja 29.4.1942. Shkollën 7-vjeçare e kreu në vendlindje. Vazhdoi shkollën e mesme në teknikumin e naftës në Degën Prodhim, por vitin e fundit me ekuivalencë përfundoi në liceun artistik Jordan Misja në Tiranë, një ndryshim këtu i Degës për shkak të talentit të tij. Shkollën e lartë e kreu në Institutin e Lartë të Arteve Dega Aktrim. Në vitin 1966 u emërua në Teatrin Profesionist të Vlorës, ku punoi deri në vitin 1982. Gjatë karrierës së tij artistike, interpretimet cilësore si aktor, Agim Shuke ka marrë urdhrin nga një frashëri klasit të 3, të 2 dhe të parë. Në Vlorë, Agim Shuke si është dhënë dhe titulli artisti merituar. Në vitin 1982 u transferua si pedagog në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. Në Fakultetin e Dramës, pedagogu Agim Shuke do të jepte 10 vjet rresht mësim. Gjatë viteve si pedagog, ai ka bashkëpunuar si interpretues apo regjisor me Teatrin Kombëtar të Tiranës, me Teatrin e Vlorës, me Radio Tiranën, ka marrë pjesë si konferencier në olimpiadat të ndryshme teatrale në kryeqytet. Me 26 vite të jetës së tij të mirëfillt artistike, Agim Shuke ka luajtur afër 100 role në drama, komedi dhe kinematografi. Ka luajtur role kryesore në pjesët Shi në plazh, Lidhur si fishek Gjerdani, Mësuesi letërsis, Nëntori dytë, I treti, Ball për ball, Oshëtim në Bregdet, Taulanti kërkon një motor, Në fillim të verës, Rruga Budi 723, Vizita e damës plak, Militanti, Sinjali i kuq, Plag të vjetra e të tjerë. Në vitet 1990-1992 u përfshi në lëvizjen studentore si përkrahas i ndryshimeve të mëdha demokratike. Në 20 maj të vitit 1992, në moshën 50 vjeçare, u nda nga jeta. Në 21 prill 2004, Këshilli Bashkiak i qytetit tonë të Kuçovës i dha titullin Nderi i qytetit.